Gleni, Mos shaj. ku je, Glen? Ku je, zemra? Qysh të ka vllai ty? Mirë, valla, mirë. Po futa me vrullun, me këtë kurvën, po futa me Okej, tani gjo kele një sekond. Gridi. Gridi erdhi këtu, tha, prishini lojën, e prishëm lojën për byth jevgut me të fut ty. E qif jevgu në gojë. Ta që një gjo këto. A ti ka hull Gridi pikët, a ti ka hull Lia Mileket, LM24? Jo, Ti jo. LM24, 700 pikë. Ku janë 1500 pikë, kurve? Po sa do tire jevg? 700 pikë janë edhe motërqim. Ku janë 1500 do kurv? O prostitute e Italisë të qipsharov. Mos më shaj nga rëp se kam e të vdek fare e zezë. A qip familje, më më kinje mua, kurve. Beu çu me, Ma è una cosa privata il telefono. beu çu me Po koqere. thuje pra Krido, thuj tjere zemra. 20.000 pas ka Una gjujt. chiamata telefonica perché voi Ka gjujt ati muaj, kurve, më ka gjujt nga loja që beja. Po ti ka gjujt fal me, o Gride, o i thuje ti ose mos. Sì, Vado che avanti. Chiamo la finanza io, signora, vado Facciamo avanti. Il telefono lo spengo, chiama Gesù Cristo. C'ho una telefonata Po thuj pra importante. ti se s'besoj i komentoj të Chiama, telefon, jo chiama la telefon. finanza, signora, vado avanti con la Poi cosa che lì. fai, Tania, Chiama la Tania, finanza, tu, che direttore, Tania. chiama lo Stato. Tania, un momento Vediamo mi se mi sono. chiede di fare la telefonata. Tim. Io non posso stare al telefono, ma stiamo scherzando. Prema, ti tanë pjesë. Ma che non ci posso stare al telefono mio? Ma sta scherzando? Non te Il telefono è più. personale. Non ci girare, Gigi. Guardate i numeri. Il telefono è personale. Oh. Pjesë prema. Ma io non posso stare in chiamata, ma siete seri? Il telefono è personale. Chiami la finanza, vediamo cosa dicono. Il telefono è personale. Oh, ma davvero fate? Okej, Gigi. Por jo, kar se jenë bank tjera, kar se jenë me telefon brenda personale, non bank. c'è Cristo. Personale. Devo firmare, non dire. Okej, Gigi, kuptova. Il telefono è Kemi personale. si va kurva bene. si fort. Il telefono Kurva è si personale. fort. La Jetë legge banka, esiste, o esistono kar. le regole. Esiste la legge. Signora, la C'ha legge. ragione lei, c'ha La regola ragione. sarebbe- Cosa siete? C'ha Una banda di ragione. dirigenti, la regola tra di noi. La legge esiste, solo la legge. Io riconosco la Chiamate legge. carabinieri, No, non è un carabinieri. ricatto, questo è un ricatto, signora! Carabinieri, Come se futili vuole mbrenda në fare. Questo è un pëshirë, sora ricatto! pëshirë. Nessuno è ricattabile in questo mondo! Mos Lei fa atje l'operazione t'ja thirrin e se, va, po, po, mi sta si fort, ricattando! po. Me mi sta Po, po. ricattando! Come se vuole fare Carabinieri, l'operazione? Questo si chiama carabinieri! ricattare una persona! Futimi mbrenda Ma come në no? pëshirë. Se vuol fare l'operazione spiega il telefono! Questo Dai, si chiama cifra, ricattare! razza, L'ignoranza non ammette, Bre, non ammette, bre, la legge bre. non ammette ignoranza! Prego, continua bre. avanti! La mia telefonata, io non la butto giù per voi! O kurve, Ma stiamo tani më tha, scherzando? tani jemi në rregull. Non esiste né cortesia né nulla, io sto qua. Ma non esiste, no. Voi fate il procedimento, no di che no. Chiama la polizia, non vado via, signora. Lei finì, chiama la polizia. Certo, Oh, chiamalo curva, però, c'è che però fitti chiamalo, mi non chiede parlare, chiamalo. Io per sono trassi il mi chiede, curva, Ne vuoi è vedere che io troppo. butto giù la telefonata? Oh, ma questo è un ricatto. Ma questo è un ricatto, butta giù il telefono, se no non fa Si l'operazione. bë si i fort e bankët do ta përplasin Prego, për andate tokë. avanti. Mos bë Poi, si i fort e bankëre, byth qirë. Do Chiama, më chiama tuk Gesù Cristo, tiktokere, non risolve il byth problema. qirë të bë Qui si non i può fort e stare il banka. telefono. Shkërdhen rob të shtrin Il për telefono è tokë. personale, il Kar. telefono. Il Ma telefono è che vuol me personale, muove, me che signora. dievon Il ci telefono è rovinò, eh, personale. Siamo in un ambiente pubblico. E cosa vuol dire? Ma io sono Mrena al të banka telefono, të che bë si i mi fort. Oh! Shkërdhen Ma rob qui të cosa? loja, Ma orë, dove sta tjellë rob. scritto? Io sto in caserma col Se fol me telefono. njerëz në Non posso TikTok. stare qua. Ma che siete? Rob Delle aree, përplasin che si siete? të shkurve me më shpirë. Rispetto per chi lavora, ma rispetto. Anche io sto qua con parenti miei. Vazhdo ti, vazhdo. Ma non posso stare con parenti miei al Ato telefono. janë duar, ku të bë si fort, ato topi i Ma vi. che vuol dire l'avviso fuori? Signora, esiste la legge, Partito, punto. partito. Non le regole vostre interne. Boh, boh, sì, for- boh, Le boh, regole boh, vostre sì, interne vale per boh. voi, mia per noi Nuk pubblico. kol di carabinieri. Siamo Col di cittadini, voi siete pagati con le tasse Io. dei cittadini italiani, lo sapete o no? Di tutti i cittadini, noi italiani. Faccio benzina, pago le tasse, ho lo stipendio, pago le tasse. Se voi avete l'obbligo di fare questo lavoro qua, la legge non mette ignoranza. Ma non mi interessa a me se regista, io voglio il giusto, io voglio il giusto, lei non vuole il giusto. La dittatura è finita da un bel po', signora. La dittatura, lei vuole la dittatura. Io chiedo che lei svolga il suo lavoro, punto. Nient'altro, perché è pagato per fare questo lavoro con i soldi del pubblico. Rispettare le regole. Io sono qua per rispettare qualsiasi le leggi, le leggi, le leggi, non le sue regole, le leggi. Mi dispiace. Lei non mi può dipingere come vuole lei. Mi dispiace. Lei mi vuole dipingere come vuole lei, ma l'ignoranza non la mette. La legge non la mette ignoranza. Mi dispiace. Lei vuole usare molto l'ignoranza, ma non con me. Si sbaglia. Lei è qua per pagare, è pagata per svolgere il suo lavoro. Lei non vuole svolgere il suo lavoro, signore. Lei non vuole svolgere il suo lavoro, prego. Siete abituati che abbassano la testa stranieri, ma io non abbasso nel giusto la testa. Lei svolge il suo lavoro, grazie. Aspettiamo Gesù Cristo. Aspettiamo, no, il lavoro suo lei lo svolge. Mi dispiace. Il lavoro lei lo svolge perché è pagata. Da tasse italiane che vivono in Italia. Mi dispiace. signora. Lei è obbligata a svolgere il suo lavoro. Si qesh È jevgut. obbligato a svolgerlo, signora. È obbligato a svolgere il suo lavoro, signora. Io parlo con i miei parenti in Albania. Nuk merr ka vesh. Io sto parlando con i miei parenti in Nuk Albania. merr ka vesh. Ah, bravo di che, bravo. Merr ka vesh. Bravo di che, bravo. Ma nessuno riprende, riprende solo me. Ho bloccato l'immagine, non vede dietro, non vedono dietro. Va, trovali dietro, trovali. Puttana, sono abituati che abbassano tutti la testa. Fai sti cazzo di lavoro, fai. Non sto mancando di rispetto a nessuno. io. Posso, posso avere Ma quello che chiedo, insomma, signora. sì, È un mio signora. diritto, voi me lo state negando. È un mio diritto, non è confusione, io sono tranquillo qua. Sono da tre ore che aspetto. Tre ore che aspetto Që ku ta mbylli parcheggiato. live-in kështu si si. Signora, tre ore che aspetto Vetëm buono shqipëri. lì. Ma Ku tu të ti mbylli ripeto, live-in? siamo all'asilo qua, oh! Aty Ma ja che kanë sei qira, all'asilo ku ta sei? mbylli. Ma Më che po sei si. all'asilo sei? Ma tratti Ti le do persone mu come duk para bambini. nesh. Ma Se tratti le shifka persone se come mos bambini. ma ka i Oh. para bankës. Ma lei non lo sa bene cos'è Bërtasin në ajër rispetto. të njohën. Lei non sa cos'è Edhe rast. rispetto. No. No, lei è arrogante che diventa. Lei sa cos'è l'arroganza. Siete abituati che la gente credo, abbassa la tre testa. zoti, sembra, Io vi chiedo solo un ma diritto, spia. punto. Voi mi state negando un diritto, punto. Non Quella è. sembra. La- lei la disegni come vuole la storia. La storia è questa. Mi state mancando un Se njësh diritto, jam vend punto. parte se njësh, unë shumë. Mi state Po, po, pagando se un njësh diritto, jam vend stop. parte, se Quello njësh. è. Hajde bë mirë. Cicciaro, Che pensate che ho paura di qualcuno? Arriva lo Stato, cosa fa la polizia? Niente, chiedo solo che un mio diritto venga eseguito. Cicciaro, Cicciaro motrën pjë. Po, shaj, shaj. Ik se po i shi motrën bastardët. Kujton se me marrë me Po, ka, me me mos bës ignorant. i fort mu duk në TikTok se të përplasin për tokë. Ik se po të shirë ty e kur më dilu jashtë. Tash përthej grup kar, Dilu jashtë, jep mu, ike, fal, se kam me kam Nuk edhe të tjetër. Ike, përthej fare në kar. Pjedhërëp. Dil për jashtë, kur, dil për jashtë. Dil për jashtë, kur. Lytësh përthefsha fare në kar. A, kurve. Hodhi lekët gridi, atë tha. Tani, me mua e zgjidhe. Je në rregull. Ore, atë kam gjo borq tani. Jo, jo. A e, a e vërtetove që nuk të re? E vërtetova tani unë, tani, sa po e vërtetova. Po, të unë të provokoj, unë me qenë të vërtetosh e që atë moment thjesht lash me të provoku që do bësh. A e shef si i more piket, mos i diti diti, më unë thjesht provokoj, or budalla. Okej, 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 okej. Si o kërë, jefk! Okej, o m- zapmut, o zapmut, okej. Ha, jefk u keq. O kokra kurvës. Mos u bo që një keq, o karës, mos... A e shef shëshnia ime që më la borxh. Shikoj o kopil muti, e shikoj. Largoje gojën nga kamera se të vjera bole. Jefk! Ma e shkarin, o kurv. Shikoj gojën tënde dhe t'je O piçk. kor bizi, o O zift, korbi, gorbizi e vetë o kurv, o o verdhatu. asfalt, asfalt, o asfalt, Në gojë. Legend. o asfalt i zi. Tani do lozim këta mama, po ti i kjo ta qi kurvën. Jo, jo, kjo, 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 kjo. Po hajde ta mëna çakarin në në shanë kot, legend. Po hajde mirë, lozim. atë lyme të nime mas kësaj loje. Ta qi pjesën fort. Atë lyme të nime, po marrë e zemra. Je, je, për respekt, ta qi e pyesën fort Laliot. Mos Ta më shaje zemra, pse më shamë për zemra. Gleni për kokë të qilëve, gleni bë të punë. Në Itali, shihet mbyth, qilëve me shkë mbyth. Ku të zebi? Te mua mos e sha kurve, te mua mos e sha. Sha e Okej, vend tjetër okej, kur okej, kurve. okej, okej. Te mua jo. Atë keqen. Keqa keq gjire ku të duash me te. Kurve. Me dënime, do lozi pastaj o Gigi se Jo, jo, tani, dënimin e këtë letë, dënimin e këtë letë për, për, për të pi ujë dhe për të la fytyrën. Do e pish ujë të hullër në dorë kështu, të lash si Hajde gjithmonë. kurve, hajde këtë dënim, këtë dënim e kena të preferuar aty kurve, e ke qef të dënim ti, hajde ti qip shaturin. Po. Edhe Hajde. 1000 pikë, 1000 pikë, ë, 1000 pikë. E po të mjedhësh direkt një pikë, jo të më çashkarim atë më Jo, e, kam çunë ato, ja tani s'ma kare, tani janë çunë ato thjesht or kelo. Thjesht kena provoku me pa që të bësh për 1000 pikë. Po ku na ha karin e për 1000 pikë? Shife sa pikë ka marrë unë sot, ka marrë 70.000 pikë. O kar. Hajde ta fillojmë. Hajde ta fillojmë pastaj. Tani këtë loje kena me dënime, okej? Posti A dhe jena- karton thot Qiqi. Gjë Qiqi thot sekond, o Kelo, o Kelo, a jena, a jena në rregull bashkë, a nuk kam gjë borxh. Me vërtet ti vonova, po më mirë vonë se sa kurr, apo ja? Tani ti qa duan aty vetëm unë. Po, Dua- mos shaj. Bravo. Po mbajte Bravo. këtë. Po Jo, mbajte në qoftë se tregon se ti tregosh unë i mirë nuk shaj. Okej. E lëm kështu pura. Tani, tani do hapet loja, prit pat, kam thënë që njërë, kur flas rrepë ta marrë. Tani do hapet loja, jen dakord me e majt atë dënimin edhe 1000 pikë, me e pi ujtin me e la fytyrën. Me e nxjerr nga goja me e la fytyrën. Okej, vazhdo. E, Shko putini me lekë kena me dënime. Një sekond, një sekond. Po thot Gjici, po thot Gjici të pusim edhe gango të tre me dënime. Okej, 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 okej. Vaj, fute. Se pash, okej. Vetëm mos e shatë, kam vlla. Të Prisi që nga me tjetër, prisi që nga me tjetër. Thuj, o Grito, thuj ta heqi atë nalt dorëpshirin që O Griti, i thoj të ta heq atë botin edhe të vite ne ajo vlla. Ti që mbanje, Të priti vi që që gango. mbanje se erva. I thoj të vi gango aktena ne vlla, Griti. E ta bëjmë dënim, me dënim e lojën. I gjon Griti. I kilo ndej, edhe i thoj botit ta bëjmë me dënim e lojën, të futet tani. Okej, okej. Ta kam E kena pa dënime. I kurve muti. I ta Jo, jo, i thuj vlla. Ika, ika, ika. Ju shiva rëp, me gjithë shokët ta gjetë. Ja, shiva atë motrën aty shokët ta gjetë. Të thej motrën në karë. O, o, A kurva more muti, vesh. piçka. Mërë jevk, jevk, Jep, jevk. shiva motrën. Mos e prano lojën, mos e prano Bëni lojën. like, shia një rëp jevkive, bëni Ta like. shiva motrën. Shko putini me like, ja u shiva rëp. Tana? Oh, Tana? Pio me gji jevqi. Jevku pidhi rëp e doli. Aj u shifsha jevqi Au. në byth. Arëp Aq- shira gabel motër shira. Atë shkërë fshatër o As i lam qifsha rëp. Ti ha buk morar. Ronaldo. Dhe motrën gojën të ta qime Ata jetë marrë të presësh buk Tani nga tani ta ka zili. qi mamin formën e tani tani do të shifsha motrën. He? Tani tani Ja, ta ka qi Po mamin. pjo fjalë të mia dhe Qia më shomu. motrën kebes. Qia motrën kebes. Qia lindën mu në pill, shkërleja mu në gojë. Këtu, këtu ka Qia. rrit puna. Qia. O Çe grin ti bësh qia më? Çe ti bësh? Çe ti bësh? 880. Ku ti bësh? Qia motrën Jev pill. marikaren, unë Qia njëqish. motrën Çe ti gojë. bësh? Ta shkërë ropën pill. Qishi dy kurva kundra një luanit, u qi motrën pill, u qi. Dy kurva kundra një luanit. Naldi dhe kepja Ju qi kundër familje jevkut. në pill. Ti je jev Të gokar. qi motrën pill. Dy kurva kundra Jev. luanit, u shifsha Jev. ropën pill të dy. Jev. Dy kaposh Jev. edhe dy keberomë Jev. të shifsha ropën gojë. Dy buçe, dy A di kurva që ju ka kundra bo, një luanit. a di që ju ka Dy bo kurva, në dy hoxha këtyre jevgjë? Gang, po, dy E kurva di kundra një historinë? gango. Qa, qa i ka bo? I ka djeg me acid. Na me ku Naldi. Mira ka borë mshirave. O Maria! O të Kush flet është motrën qi përveç me se respektoj gifteret. O Shia motrën o grit, shia motrën, Kjo shia zift, Malinda mund zift. pill. Me O Linda zift. Isufi, shia mund pill. O zift. Linda Isufi, o Ale, Ta shia qifsha motrën Linda edhe dy Isufin lule t'ju bë. zemrën. O zift. Shia një motrën, shia Lindën, shia një Lindën mund pill O kebe Maria, romën. o tryt zoti familje më o rëpë trafikant, faleminderit. o Pret kader. zemra, pret, pret. Shia një motrën, shkërdhea një motrën pill. Jevt me traf Janë ta jevku. qin motrën giftet e mi, pushot e ta Me qin traf Lindën me, jevku. me këm tavan. Në në formën e Xhaxhitanit ta ka qi mamin, je kopilë Ta qifsha Xhaxhitanin me gjithë mamin, më rëpsim jevk. Tu kopio fjalët e mia. Qifsha rëp tu kopio stilin tim. Ti më kopjove Tu mua qifsha, performu. unë thash Xhaxhitani. Marë pshirë që jo, performo me stilin tim, tu let me mu që ditën nuk ka bo si unë. Maria, ta rujt zoti familjen me rëp shpije. Ta rujt zoti familjen me rëp shpije. Faleminderit zemra. Thank you very much. Shumë faleminderit. Xhaxhitani ta ka qi mamin, je kopilë. Në jef, shi qa Ma jef lindën që. Po kërkosh ai ditë e giftun, tu bë freestyle, thash na karat çatia, na karat tavani, o jef ta qif mamin Xhaxhitani. Ka shku pidhi i motrës, ma ka kopju rimën time, stilin tim, edhe më sha mu me fjalët e mia. Po të vjen edhe i not mi anë, mi anë edhe së rrukare. Po kur ta përmend live, të vjen edhe i not, ta po për i not rëpshiri, normal që të vjen. A kupto, është sikur me netu në azil. A kupto, është sikur mu u regjistruan tani në azil edhe mi thot ta kam po për i not. Shife qa ka hajun të azili me shife qa hati të aziliot. Kështu i bie, me hongri notën me këta. Marri karin, të hash buk me orar. Që do këtë tjetër o pqire? Ja, e shef, tani nuk është e shtëpia shokut, ajo me drita, ato shtëpia vetë tani. Pra ne ka kthy te muri. Thujni pak rrotullise kamerën, çka ke te shtëpia kur dalin raftet e azilit. Hekra. Ja kupton, raft hekri. Me hekri kanë raft, nuk i kanë prej drunin e azilit, i kanë prej hekri si në burg. Thuj pak ta rrotullisi kamerën. Mamin ta qift. Okej, okej, një sekond, rrotullise pak kamerën. Pse si është Te sot e shira shtëpia të shokut? Ka përzon marukeni nga shtëpia? Or Jev, ka të ka përzon e marukeni nga dhoma, se thash nga Qi motrën xhaxhitan ta ka qi Lindën mund Okej, pill. okej, okej, një Linda, sekond, Linda. okej. Op, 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 Okej, op, okej, op, okej, op, op, okej, op, okej, Linda. një sekond. Xhaxhitan dhe Okej. Lindën, je kopi lokal. Tregoj publikut që e rritje Bo, okej, morëm vesh, pasaj por qi okej, çaro. okej, okej, okej. Që që pe gohen. Okej, Gjithë historinë ta djeta kam bërë në anë të Po, po, po. muzikës, sot qip çaro. Okej, okej, Po, okej, me mu nuk e morëm vesh, llatë, o okej. ka. Unë ta E pshu morëm karrierën, pra unë ta vesh, bë jep, karrierën, s'ke gojen, që ta bo, pshu ka karrierën, dërbu, sot dërbu qip çaro. jep. U të qifsha familje mu, piti u Nuk ka të dërbu jep, go. Fut Të orë qifsha. buk morar. Qifsha racën e Isufit, Po racën e hongër buk morar. Jep, s'ke që thu. Bë, qim. Jo të qifsha, rob. Ta, ta edhe mungoj, o ka, ta edhe mungoj. Qiro. Jep. Linda, normal që ja ka qita dy tani, Linda. Ta ka qi mami Ta të bëj edhe Xhaxhitani. i amerikan ka i notet dhe veta. Xhaxhitani ma, o trafikante. Ta shift Xhaxhitani. Linda, mami Linda, Xhaxhitani, jep, kape, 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 Lindës- kape, kape. Ha? O, o, ko ka poshtë oficir, pse nuk, pse, pse të bësh lepir si kepes, qift trop kepja? Jevgo, o Jevko, bizi. O të qifsha ato fytyrë, Mirë se jepko. Bizi. Ta poshi. O bizi. o bolo, sa je shnot, o ti bolo, Ti ke bythë si kafe zezë, o sa kare. je Ti ke shnot, bythë o si ti kafe zezë, bolo, o kare. O bolo, sif. sa je shnot, O o sif. ti bolo, bolo, Anulloni lojën e re. Ti je sumzi, sa nuk o ki mo të kare. qiri këtu nalt. O të qiva, rob, dhe pjell motre ta shkula mjek. Ta qi motën o byth palar, o bot byth palar, qifsha o Tërbo byth. se qiva Jem motre, byth më ara bi, motën tërbo. qifsha fisin. O dhe Nalde, si ka dhëmët. sa ka kalu Naldin TikTok si puna Jevku të varikarin. Qa do të kë Naldi, do më horë kë Jevku. Apo dhëmë, u qi familjen të dyve unë ju. Do më horë Jevku me Naldin. Naldi të shkërdhe rëp. O sa të qinë U ty jep. to ka, deklarohesh pa qifsha A, rob Ta në vitë shpërthen Naldi familjen e zezë O në qifsha karë. motën, deklarohesh pa që the, mohen Po privat ty të edhe ka the, shi mos çunin pa, tezës qifsha mami motrën. në kartë, ti ke çunin e Qifsha tezës motrën, bab. e pith. Ata qifsha atë familjen Po ty të kanë vu emër 15 vjeç, se s'ke pas O, emër deri në moshën Poli 15 ta masi vjeç. qofte gjysëm. Kanë pas Si qofte thirr, gjysëm, o, o, se ta jep. qi motrën, ta Kanë qi lindën thirr, pith. jep. O, nan, Ta qi Deri në lindën, moshën lindën, 15 lindën. vjeç s'ke pas Ta qi emër. lindën i sufin, ta qi Ta ngoj. shif linda i sufin pythën. Qi, ta qi. Shif sharap ty. Xhaxhitani ta Edhe qi Linda i Sa ka qenë dhe Xhaxhitani Shpik emra pa lidhje, qenë mbi emrin tim shpik Xhaxhitani emra. ta qi Gjithë rëp. Qia motra. Xhaxhitani ta qif lindën. Ta shif Xhaxhitani farën e Xhaxhitani ta zezë. qif Jep. lindën, lindën, Xhaxhitani, Ta shif Xhaxhitani, linda jep. farën e zezë. Jep. Deklarohet qif sharap. Ta shif jep kujot farën e zezë. Ta shif Naldi farën e zezë. Do të qifsha Ta motrën, jep shif Shahon farën e zezë. Xhaxhitani ta ka qi mami, no të qif sharap lindën, ta ka qi të qif sharap më pidh, ha? O për Jep. Kristani për lindën. Ja, linda, linda, ta qif motrën si ku të vjen tha ato cica. E ke bythën të mirë, ka e s'po ma qëndis edhe motrën pidh, ke bestani po ja qi. Po ti ka post që ri mbështet ty keben, do t'i qi ato të vdekët ku i ke dhe ku kanë Ky ngeli vetën. me A ka Xhaxhitanin. lënë nga po thënë gjynafe Tani, shi se se po më shajë. duket si qofte gjysëm, Po më po ti shajë pidh. jep, gor jep, O më qofte shanë nga gjysëm, rob, qif gor sharop jep. në pidh, o ka posh. Ta shkërvej jep, rob më grëpshime, pidh. qa do U prezësh? qif fare fisin të dyve. Dy kurva kundra një gango, u qif sha motra.